أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم Falënderimi dhe lavdërimi të konë vetëm Allahu Gjellëshanuhu, krijuesit të gjësis, atë falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahut, qonë bi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, bi mësuesin e njerëzis, mëshiren e njerëzimit, bi familjen e ti të ndershme, bi shokut e ti besnik, dhe bi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. I nderuar xhamat dhe shumë të respektuar ndëgjues të radios islame, ju përshëndesmi me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, mirësit, dhuntit, begatit të Allahut, qofshin mbi ju dhe mbi familje tuaj. Në ligjëratën e sotit do të flasmi rrëth islamit, pasi që na u kanë shruar disa pytje rrëth kësaj feje, se kush e zbriti këtë fe, kujt e zbriti për herë të barë, a ka zbritur Allah Gjeleshanuhu fe tjetër përvec e islamit, dhe si quen njerëzit të cilët e pranojnë islamin, dhe me cilët fe do t'i pranoj Allah Gjeleshanuhu në botën tjetër. Allah Gjeleshanuhu njeri ju në kryojnë nga toka dhe ju për të jetuar në tokë, por gjithashtu Allah Gjeleshanuhu njeri ju në mësojnë se si aji, ta jetoj jetën në këtë botë dhe ta përgatis jetën për në botën tjetër. Këto mësime të cilat ja mësoj Allah Gjeleshanuhu njeriut, ishin në përmjet pesë vetme të cilin e zbriti për njerëzimin, islamin, duke filluar prej njeriut të parë babaj të njerëzis Ademit a.s. e duke u rumbullaksuar me pengamerin e fundit, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, dhe duke u kompletuar me librin më me famë i quajtur Kurani Kerim. Pra, islami nuk është feja më e re, ajo është feja e vetme të cilën e ka zbrit krijuesi i njerëzis Allah Gjeleshanuhu, e që ne muslimanët e kemi pranuar dhe me të vetmën fe që do t'i pranojnë njerëzit në botën tjetër. Sepse Allah Gjeleshanuhu nuk ka zbrit fe tjetër përveç se islamit, e nuk ka mundësi t'i pranojnë njerës tjerë me fe tjera përvec ata njerës të cilët kanë qenë me fe në islamës, sepse aji nuk e ka zbrit asë një fe tjetër përvec se fe së islamë. E këtë fe Allah Gjeleshanuhu e zbrit në përmjet njerësve të cilët quhen në islam për nga mërë. Pra njerësve të cilët Allah Gjeleshanuhu ja shpalli islamin, janë për nga mërët e Allah Gjeleshanuhu të dërguarit e Allah Gjeleshanuhu. Dhe këto numri i këtyre pejgamberëve është gjithsej 124.000 sipas një hadithi të pejgamberit alayhis salam ku tregon dhe ky numër i dhe këta pejgamber fillojnë prej njeriu të parë, babait të njerëzis Ademit alayhis salam dhe kompletohet, rrumbullaksohen Islami, plotësohet me pejgamberin e fundit të cilët për të, pas të cilit nuk do të ketë të dërguar tjetër pas ti, sepse islami është rumbullaksu dhe është kompletu me ardhin e pejgamberit të fundit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe me shpallin e fundit e quajtur Kurani Kerim. Fjala islam në kuptimin gjuhësor do të thotë në nështrim dhe bindje, ndërsa në aspektin shkencëtor, islamin e definojmë si të dërzuarit e Zotit një e absolut dhe të bindurit ligjit të ti duke ju shmangur politeizmit apo qëfar të adhurimi të kodë. Kjo do të thotë se muslimani nuk e përull kokën para askuj tjetër përvec se para Zotit të ti, Allah Gjeleshanuhu, dhe asgjë nuk e konsideron rival dhe të barabart me Allah Gjeleshanuhu. Besimtarët nuk lejohet që të jenë ropër të ve të epshit të tyre dhe ropër të njerëzve të ndokuj tjetër, por pos ropër të Allah Gjeleshanuhu dhe të mos e adhorojnë dhe të mos i binden askuj tjetër përvec se
Allahu Gjeleshanuhu, Allahu Gjeleshanuhu dhe ligjeve të Allahu Gjeleshanuhu të cilët i ka zbritur. Përkatësia islame është një atribut që do të thotë se çdo njeri pa marë parasysh se cilit popoj, race apo vendi i përket, nëse e ka këtë atribut islamin, është pjesë e umetit musliman. Pra, islame, feja islamen është një atribut të cilët e pranojnë njerëzit, e të cilët i cili nuk një kufi, nuk një shtet, nuk një nacionalitet, se qëfar shteti të konë, qëfar kombi ka, a është Shqiptar, a është Gjerman, a është Zvicran, a është Arab. Por çdo kush që e pranon këtë atribut, këtë cilësi, islamin, këtë fe të cilën e ka zbrit Allah Gjeleshanuhu islamin, është pjesë e umetit musliman. Të shprehurit i islamit bëhet përmes dëshmis La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dëshmis se nuk ka zot tjetër përveç se Allah Gjeleshanuhu, se një zot të vetëm dhe se Muhammedi është rob dhe i dërguar i tij. Pra hyrja në islam në fenë e Allah Gjeleshanuhu të cilën e ka zbritur ai bëhet në përmjet kësoj dëshmije të bindurit se nuk ka zot tjetër përveç se Allahu Gjeleshanuhu dhe të dëshmosh se Muhammedi është rob dhe i dërguari Allahu Gjeleshanuhu. Kjo dëshmi është fjalkalim për në islam dhe qels i gjennetit. Për mes saj, muslimanët pohojnë se e pranojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu për zot, frëmsuas, furnizuas, ullëzuas, programuas të jetës, përcaktuas të vdekjes dhe udhëheqjes së jetës së ti. Kjo dallon muslimanin nga të tjerat. Pasi që të gjitha cilësit të cilat i posedon Allahu Gjeleshanuhu, muslimani i pranon se Allahu Gjeleshanuhu është udhëzues, Allahu Gjeleshanuhu është përcaktues i rrezikut të ti, përcaktues i jetës, fatit të jetës të ti, përcaktues i vdekjes. E kjo i dallon muslimanin nga të tjerët, sepse jo të gjithë njerëzit i kanë i besojnë këto cilësi të cilat i ka Allahu Gjeleshanuhu. Islami përbëhet prej akides dhe shëriatit. Akidja përfshin çështjet besimore, kurse shëriati përfshin veprat e njerëzve. Kjo pe ashtu edhe si pe tjera të cilat janë nga vetë njeriu e jo nga Allahu Gjeleshanuhu, pasi tham se të vetë më petje e ka zbrit Allahu Gjeleshanuhu për gjithë njerëzimin, është islami. Edhe kjo fe e Allahu Gjeleshanuhu ka kushtet e veta. Dhe kushtet kryesore të kësaj feje janë 33, e ato janë 6 të imanit besimit, 5 të islamit, 4 të abdesit, 3 të guslit, 3 të tejemumit dhe 12 të namazit. 6 kushtet e imanit të besimit të akides, pasi të thëmë se islami përbët prej akides dhe shëriatit, 6 kushtet e imanit besimit janë Amentu Billahi, besimin në Allahun një, wa melaiketihi, besimin në melaiket e Allahut, wa kutubihi, besimin në librat të cilat i ka zbrit Allah Gjeleshanuhu, wa rusulihi, besimin në pejgamberët, librave të cilve u kanë zbritur librat e Allah Gjeleshanuhu janë pejgamberët, wa ljomil akhiri, besimin në ditën e kiametit dhe ringjallin pas kësaj dite. Dhe bil qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Besimin në kadon dhe kaderin, vendimin dhe caktimin e Allah Gjeleshanuhu. Besimin në ditën e ahiretit, wal jomil akhiri, besimin në ditën e kiametit dhe ringjallin, është kushti besimi sepse ne tham se islami është feja të cilën e mëston njeriu se si ta jetoj jetën në këtë botë dhe si ta përgatis jetën për në botën tjetër. Pasi që prej kushteve të islamit është se njeriu jo vetëm që e jeton këtë jetë dhe por me mbarimin e kësaj jete njeriu përfundon gjithçka. Por jo, kjo jetë është për sprovë për njeriu dhe për ta që në ditën e gjykimit të mirët në llogari dhe ta jap të mirët në llogari për ta dhënë provimin për ta kaluar sepse a meriton xhenetin Allahu Gjeleshanuhu apo a meriton xhehenemin Allahu Gjeleshanuhu. Këto janë 6 kushtet e besimit imanit, ndërsa 5 kushtet e fesë islame janë
Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Dëshmisë se nuk ka zot tjetër përpas Allahut dhe se Muhammedi është rob dhe i dërguar i tij. Wa aqimu s-salat, të falësh namazin, wa atu zaka, të japësh zakatin, wa samu Ramadan, të agjerosh muajin e Ramazanit, wa l-haqju l-bejt me nistada' i lejhi sëbila. Kushti i pesë në islamit është kurja në haqë për ata të cilët kanë mundësi. Këto janë pra pesë kushtet e fesë islame, ndërsa katër kushtet e abdesit janë, pasi që thamë se feja islame ka 33 kushte pasë, e ato janë 6 të imanit, 5 të islamin, dhe katër të abdesit janë larja e fityrës, larja e duarve gjenë bibrylla, përkimi i 1/4 të së kokës, larja këmëve gjenë bënyje. Ndërsa 3 kushtet e guslit pastrimit i tërë trupit me ujë janë, larja e gojës, larja e hundës, larja e gjithë trupit. Ndërsa, tri kushtet e tejemumit, pastrimit me dhe janë bërja njetë, vendosja se për çka jetë duke marrë tejemum, dhe tejemumi blenë vetëm për një kusht të cilin e kryen të Allahu Xhaleshanu. Për shembul, nuk i ujë dhe duesh që ta falësh namazin e drekës, tejemumin që e merë, lem vetëm për atë namaz, kur të vi kua namazit të ikindis, du është të mirësh të emum tjetër. Ashtu është një, nëse le të përnë lecimin e Kuranit, dëshiran të lecësh Kuran, por nuk e uj për të marrur abdes, pasi që Kuranin duhet me lecuar me abdes, njeri ju merë të emum, por pas përfundimit të lecimit të Kuranit, ati i përfundon edhe të emumi. Larja kushti i dytë i tejemumit është rrahja e dy shuplakave të dorëve në dhe të pastër dhe përkimi i fytyrës. Edhe kushti i tretë i tejemumit është përsërir rrahja e dy shuplakave të dorëve në dhe të pastër dhe me dorën e majt të afërkojmë krahën e djathtë e me dorën e djathtë të afërkojmë krahën e majt. Ndërsa, 12 kushtet e namazit të cilët thamë se namazit i ka 12 kushte janë të jetë i pastër trupi, rroba dhe vendi ku do të falim. Marrja e abdesit të mbulohet abreti pjesët e tërshme të trupit, drejtimi ka kibla, namazit të bëhet në kohën e caktuar dhe bërja e niyetit. Këto janë çështje kushte të cilat duhet të plotësoj personi para hyrjes në namaz. Ndërsa çështje kushte tjera që njëhen si gjesh kushtet në brenda namazit janë tekbiri filastar. Gjatë tekbiri filastar është kusht dhe një Allahu Akbar. Këndrimi në këmbë për ata të cilët kanë mundësi është kusht. Këndimi i Kur'anit, tre ajeteve të shkurta apo një ajetit të gjatë, rënja në roku, rënja në seshte, këndrimi ullur në ulljen e fundit në namazë. Pra, besimi në rend të parë është çështja e zemrës, e ndijimit dhe bindjes. Por feja e Allahut Xhaleshanuhu nuk është vetëm besim, iman, akide. Prandaj, shqiptimi i dëshmijës shahadetit duhet të shkojë përtej deklarimit verbal të përkatësisë islame, duke reflektuar në aspektin fetar, shoqëror dhe shpirtëror të besimtarit. Sepse Zoti kërkon që imani të manifestohet dhe përditësohet përmes dispozitave të Allahu Xhaleshanuhu, duke vepruar në harmoni me to, por ndryshe besimi do të ishte si pema pa frute. Pra, besimtarët duhet të i plotësojnë të gjitha kushtet të cilat i ka feja Allahu Xhaleshanuhu, duhet të i zbatojnë të gjitha ato. E jo vetëm të i besojnë, të bëjnë vetëm të kryen kushtin e parë të Islamit, që janë 6 kushtet e imanit. Jo vetëm të besoj se Allah Xhaleshanuhu është një Zot i vetëm. Të besoj me lajket e ti, të besoj librat e ti, të besoj pejgambert e ti, të besoj ditën e gjykimit dhe kaderit. Nuk i mjafton kështu besimtarit, por ai, sepse Islami nuk është vetëm çështje besimit, por është edhe çështje e zbatimit të urdhërve të Allah Xhaleshanuhu, e që janë falja e namazit, agjerimi i Ramazanit,
dhënia zekatit dhe shkuarja në haxhat atë që kanë mundësi, dhe gjitha porosit e pejgamberit alayhiselam, pasi që nëse besimtarët i kryen, bëjnë vetëm besimin, bëjnë vetëm anën besimore, anën e akides e zbatojnë, por nuk e zbatojnë anën tjetër të shëriatit, kjo është sikur se pema e cila si pema paprute. Nëse ti e mjell një pem, ajo gjdo, kushti gjdo pemës është që të bëj frute, dobija e gjdo pemës është që të, për, që të jep ajo frute. Nëse ajo nuk jep frute, ajo nuk vynë asgjë. Kështu është pra besimtarët të cilë bëjnë besimin, por nuk e bëjnë zbatimin e urdhrave të Allahu Gjeleshanu. Mu për këtë në shumë vende Allahu Gjeleshanu hu, në Kur'an përmend besimin dhe veprat e mira së bashku. Allahu Gjeleshanu u thot, ata që bëjnë, ata që besojnë dhe bëjnë veprat e mira. Pra kjo e dallon besimtarin e Allahu Gjeleshanu hu, besimtarin e sinqert, besimtarin e duhur, ashtu si që duhet me qenë besimtari, që bën vepra të mi, beson Allahun Gjeleshanuhu dhe kushtet e fes të cilën e ka zbrit Allahun Gjeleshanuhu dhe bën vepra të mira. E ato veprat e mira janë veprat të cilët i ka urdhëruar Allahun Gjeleshanuhu me i bërë dhe ndalimin nga veprat e këqia dhe porosit e pejgamberit alayhis salam dhe ndalesat e pejgamberit alayhis salam të cilët i ka bërë ashtu. Kështu pra, për fund, e lusë me Allahun Gjeleshanuhu që të bëj prej atyre njerëzët të cilët e besojnë Allahun Gjeleshanuhu me ashtu si që Allahun Gjeleshanuhu e meriton, ti besojnë të gjitha kushtet e imanit, kushtet e islamit, dhe të nabojnë prej atyre njerëzve të cilët jo vetëm i besojnë kushtet e islamit, por të bëhemi prej atyre të cilët edhe i zbatojnë obligueshmërit e Allahun Gjeleshanuhu për të qenë besimtarët të cilët i ka kërkuar Allahun Gjeleshanuhu. Besimtarët, pas besimin Allahun Gjeleshanuhu, Allahun Gjeleshanuhu ka kërkuar që njerëzit të jenë të devotshëm. I devotshëm do të thot që të zbatosh të gjitha urdhrat e Allahun Gjeleshanuhu dhe të ndalosh nga të gjitha ndalesat të cilat i ka ndaluar Allahun Gjeleshanuhu. E besimtar i mirë është ai i cili zbaton edhe porosit të cilat i ka porositur pejgamberi alayhiselam, mësuesi i njerëzisë, dhe i ka ndaluar që ti veprojnë ato vepra. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, El Fatiha.